Ti kërkoj pse. Kur sot do shkonja për të kërku, të pyetur si u bë prapë, se morën në telefon. Sa buri të pim kafën se do ikim sa se kështu. Dëgjova në lajme që u gjetë të dy vlezër të vrarë. Unë e dinë si kësha dhjem të mjetë. Ja, kjo është... ju e keni marrë vesh nga media që... Nga media që u gjendë. Po nga policia, qëfar ju thanë? Ju sqaruan? Nuk, ndoshta thirën në një të afërm, ne jo. Ndoshta. Për mua nuk ka rëndësi birë, më thanë, a nuk më thanë. Për mua ka rëndësi kush e ka bërë atë. Qëfar do që të kishin e trokisin dhe rëndësime, se do i përgjigje shumë, jo të mirë një jetën e dy trimat. Më mbyllë dherë, më mbyllë dherë. Vetëm ata kishin konflikte djemë. Asë një nuk më zanë, kur nuk më anë ku. Unë gjenë e parë, ja ditë, të keqen ma, mjas me një. Hapë në kra, hapë një rukë. Nuk e ditë, në ankojnë kom shia. Jo, qëfar në rëshin djemë, qëfar punë e banin? Ata kur gjeni punoni, kur gjeni nuk punoni. Po qëfar punë e banin? Ndërtim të ndryshme? Po, punë të ndryshme, nëjnë shok, nëjnë ku. Po jo, punës kështë nuk kishë. Gjatë kësaj kohë që ata munguan në shtëpi, keni telefonuar? Keni patur kontakt? Po. Keni folur? Që në orën 10, atyre ja këshin marrë telefonat që në datën 7. Ja këshin zhrukur. Në orën 10, dertës nuk kishin më telefon. Ju tentuat komunikimin? Ua, 100 euro janë pak. Janë të brenë qëpita ta që ja kanë bërë këtë punë. Kush e ka bërë? Kush me ndoni? Unë po ta dinja, bashkë me fëmijët e mi e me vidhe në time. Kanë qënë të shqetsuar dhjetë këtë kohë? Jo. Ja. Nuk e që, mund tjetë. Qëpar kërkoni që policia? Mund tjetë. Të zbardhët asë një gjë. Të zbardhët. Kujtë ju sa dora që shtrivin në dhe dy djemë. Dy vlesër. Kujtë po këto tre ditë që kanë munguar djemë, ku i kini kërkuar përveç dhe nësimit polici? Kini bërë kërkime ju vetë si familje? Po, në tërvendet. Ku? Në tërë të afrëmi tonë, se sa mos këshin shkuar. Në për shokë, në për dhe asë një, si kemi parë. Por policia gjekture ditëve, qëfar ju tha? Asë që, po kërkoj. Sot nuk ju njoftoj policia ju? Mua, ndoshta ka njoftuar vlezrit, të tim shë gjeval, ka njoftuar këtu ose këshurin. Dhe gjendën autorët? Fakt të them, kjo është, isha lasë e zbarësat. Më vjen keq që nuk ju flasë do të ma. Shumë respekt për tërë gazetarët, për një punë të mirë dhe të loshme. Unë kështu nuk pris një donja të del një për fëmijët e mi. Nuk e di, nuk di çfarë t'ju them. Unë jam, ndjekja është e pakës për mua.